Në ditën e Xhumës ka thënë pejgamberi sa më shkruar Ademi alayhiselam. Pra jeta e njeriu ka filluar në çfarë dite? Në ditë Xhumës. Zemra e njeriu të parë ka filluar trafi për herë të parë për ditë Xhumaje. Dhe ti nuk i lejon zemrës që të përjetojë mirësinë që i madhi Zoti ka krijuar në atë ditë. Për ditë Xhumaje, zemra e njeriu të parë është futur në xhenet. M'fal, për ditë Xhumaje, zemra e njeriu të parë ka parë me lajket duke i ranë sejdë. Për ditë Xhumaje, zemra e njeriu të parë është takuar me lajket dhe është përshëndet me selam. Për ditë Xhumaje, zemra e njeriu të parë ka parë xhenetin e Allahut xhelal xhelaluhu dhe ka jetuar në xhenet. Dhe për ditë Xhumaje, njeriu i parë ka zbrit në tokë dhe është përballë për herë të parë me jetën në tokë. Dita e Xhumaje, ka thënë pejgamberi sa sem, është khairul ayyam, dita më e mirë që ka krijuar Allahu. Dhe dita e Xhumaje është mbyllja e kësaj bote, kiameti do të bëhet ditë në Xhumaje. Nuk ka krijesë mbi sipërfaqen e tokës që mos tjetë trembur ditë në Xhumaje, ka thënë pejgamberi sa sem. Illa l'insu wal gjanë, përvesh njerëzve dhe gjinëve. Fe fihi të ku Musa, ditë në Xhuma, do të bëtë kiameti. Ka thënë pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Pra dita e Xhuma shumë e lidhme me njeriun, ka të bëj shumë me njeriun. Për këtë arsye në Islam, dita e Xhuma është e veçantë. Për këtë arsye ditë në Xhuma muslimani ka disa regula të veçanta. Për këtë arsye muslimani ditë në Xhuma bën disa gjëra që nuk i bën asnjë ditë tjetër, që nuk përsëriten asnjë ditë tjetër. Për këtë arsye kush e prezanton ditën e Xhumës i falen gjunahet, kush vjen nga Xhumaja në Xhumë në xhami, i falen gjunahet e një javë dhe 3 ditë plus dhurat nga Allahu xhelel xhelaluhu. Për këtë arsye edhe ditën e Kiametit kur do të paraqiten përpara Zotit, çfarë ta bëjmë sasen? Do të paraqiten tek Allahu xhelel xhelaluhu ditën e Kiametit dhe dita e Xhumës do të jetë më e veçantë se të gjitha ditët. Do të vi thotë pejgamberi sa në hadith edhe të hadithët transmeton e Buhari radiallahu anhu, do të vi dita e Xhumës përpara Allahut ditën e gjykimit, se ajo nusja e veshur me të bardhë dhe vetëm dritë. Dhe ata që i kanë kushtuar rëndësi me të vërtet ditës Xhumës, do të mlidhen rreth saj, thotë, siç mlidhen dasmorët për rreth nusës.